Kemi ngritur shpesher në këtë studio diskutime me argumenta se si inteligjenca artificiale po ndryshon sot botën dhe parashikimet kanë arritur deri aty sa pretendohet se mund të rrezikohet krau i punës profesionistët, por sot Kina ka shkuar përtej çdo lloj parashikimi duke e prezantuar për botën të parin spital bazuar në inteligjencën artificiale me mjek robot dhe infermier virtual. Do të flasim mbi këtë argument me një mbasin sertit. Kina prezantoi spitalin e parë në botë të krijuar nga inteligjenca artificiale me 14 mjek, duke treguar kështu për parimin e Kinës në teknologjinë mjekësore. I quajtur Agent Hospital, ai ka përfaqësuar një hap të madh përpara në kujdesin shëndetësor. I vendosur në Pekin dhe i zhvilluar nga studiuesit e Universitetit të Tsinghua, ky institucion përmban 14 mjek të inteligjencës artificiale dhe 4 infermier virtual. Me synim, revolucionimin e shërbimeve mjekësore. Integrimi inteligjencës artificiale në kujdesin mjekësor pritet të përmirësojë aksesin, shpejtësinë dhe përgjigjen ndaj nevojave të pacientëve. Me rritjen e kërkesës për shërbime mjekësore dhe presionin e shtuar mbi ofruesit e kujdesit shëndetësor, ky inovacion mund të lehtësojë barrën mbi mjekët dhe infermierët njerëzor, duke siguruar një kujdes të shpejtë dhe të saktë për pacientët. Por cili është ndikimi i inteligjencës artificiale për shoqërinë? Cilat janë pasojat që sjell dhe sa ndikon kjo në raportet tona. Diskutoj më gjatë me të ftuarit në studio. Dhe është momentit ju prezentoj me të ftuarit në studio, por edhe përmes lidhjeve të drejtë për drejta, ju prezentoj së pari zotin Ermand Mertenika, inxhinier biomjekësor. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje dhe kënaqësi që gjithmonë të jem pranë jush në Radio Televizionin Shqiptar. Faleminderit, kënaqësi për ne shumë. Ndërkohë ju prezantoj me Fiona Zeka, psikologe. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Faleminderit që jeni me ne. Do të shkojmë në një komunikim të drejtë për drejtë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me mjekun kardiolog zotin Suleman Çelaj. Përshëndetje doktor, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjej. Faleminderit. Faleminderit ju që jeni me ne. Zoti Mertenika, nisim bashk. Si e keni parë këtë lajm që mori dhen, ka marrë një vëmendje ndërkombëtare por edhe në Shqipëri, një spital ndryshe në Kinë me 14 mjek robot. Faktikisht kështu si ka shkuar teknologjia, domethënë, ky boom zhvillimi inteligjencë artificiale, normalisht unë e prisja që do bëj diçka veçantë, siç ka bërë edhe Kina. Po, që ka krijuar pikërisht pa që mund ta themi në farë mënyrë spital AI, që pikërisht pra kemi të bëjmë pikërisht pra ajo faktikisht unë mendoj që patjetër që ka një ndërlidhje midis inteligjencës natyrale dhe inteligjencës artificiale që kemi ne. Po, por që ka më shumë aspekte beneficiare. Që do thotë për shkakun të kesh sisteme robotike, të cilët bëjnë kirurgji në mënyrë precize, ku ka më mirë? Që do thotë nëse kemi një mjek, për shembull, fjala vjen një kirurg të përgjithshëm, që një robot mund të funksionojë në mënyrën më precize të mundshme. Sistemet robotike. Jemi mësuar të besojmë njerëzve, ëh? Patjetër, po sistemi robotik, un pak a shumë e kemi përmendur edhe më përpara, sistemi robotik ose inteligjenca artificiale aplikuar në sistemin robotik, në radhë par krijon precizionin e kirurgjisë. Që do thotë gjatë një kirurgjie, normalisht që sistemi robotik është gjuhë matematikore, është gjuhë algoritmike. Njësh edhe njësh, dy, nuk bën gabime. Kurse ndërthurja... Po në matematika ma e dim që një plus një nuk bën asnjëherë, dy mund të bëjnë dhe tre dhe katër. Po, ndërsa ideja do më thënë është, nëse kemi të bëjmë me atë ndërthurje që është një mjek kirurg, shumë i mirë, specialist shumë i mirë, dhe arrin të përdorë një sistem robotik kirurgikal më së mirë, për shumë po themi sistemin robotik Da Vinci, që sot është një ndër sistemet më të avancuara robotike, kemi të bëjmë pikërisht pra me një kirurgji shumë të shpejtë. Koha rehabilitimit të pacientit është shumë e ulët. Dhe precizioni i kirurgjisë është shumë i lartë. Që do thotë një pacient mund të hyjë sot edhe mund dalë nesër për një kirurgji të vështirë. Këtë bën inteligjenca artificiale që ne kemi përmendur. Kemi të bëjmë atë ndërthurje të trurit ton, inteligjencë natyrale dhe trurit elektronik, inteligjenca artificiale, sistemet robotike. Në këtë rast, domethënë të operosh me sisteme robotike, unë mendoj që kjo është arritja më e madhe që mund të bëjë. Nëse suksesi i operacionit vjen me këtë rezultat që ju thoni, na duket lajmi mirë, megjithatë nga këndvështrimi. Unë suportoj inteligjencën artificiale, gjithmonë suportoj zhvillimin e teknologjisë, meqense jemi edhe IT dhe kryesisht inxhinier biomjekësor, ndërthurja e sistemeve robotike, inteligjencës artificiale me sistemin shëndetësor në kardiologji. Sot kemi për shkak të fjalës vjen pajisje holtëra,
të cilët janë të automatizuara. Kemi elektrokardiograma, kemi sisteme stress test, të cilët funksionojnë janë smart. Po ja të pyesim pak, Mertenika, ja të pyesim pak doktorin, sepse ju na e bët shumë të thjeshtë dhe ne duam besojmë që është kështu. Po doktor, çfarë ndodh me mjekët robot në kuptimin, janë preciz, pa tjetër, por nga ana tjetër, kur ka një të papritur, sa mundet ata të jenë po kaq të zotë sa që mund tjetë mjeku human, njerëzor, kirurgu human në këtë rast. Ju si e shihni këtë zhvillim, sa duhet na gëzoj apo të na shqetësoj? Po, fix pari du të theksoj se mjekësia është një artë në vete. Se cili pacient ka nevojat edhe paracitjet e ndryshme. Nuk janë dy pacientat njëjtë. Pra ndaj, edhe kjo inteligenca artificiale duhet të shofim si vetën fillimin e një pune që do të bëhet në mjekësi, por asesi të zavendësoj mjekun. Këto, si që pa me dhe ato videot nga Kina, aty kishtë edhe personal human, jo vetëm robot, të cilët të ndihmonin. Ne edhe sot përdorim inteligencën artificiale në mjekësi, unë jam pjesë një kompanije, si këshilus dhe investus në kompanije startup, cila është kryesisht shqiptare, shqiptare amerikane, ku inteligenca artificiale mëson algoritmat, në bazë të algoritmat saj, mëson sistemin se si të kupton kur një aritmi është vdekjepruse, kur një aritmi është e dëmshme, kur duhet të tregoj mjeku që patienti ka një aritmi, dhe pastaj mjeku merr masat e nevojshme. Kështu që unë besoj që... Pra rëndësia e mjekut human apo njerëzor, doktor, është i pa diskutueshëm dhe i pa zëvëndësueshëm, apo jo, nga kjo që kuptojmë, sa do të ketë mjekët robot apo virtual? Sa po e theksoj pjesën e kardiologjisë, në kardiologji invazive, pa ty ku punoj, ne kemi robotet cilët i përdorim, por asesi nuk zavëndësojnë dorën e njerëzit. Edhe në kirurgji nuk besoj që do të zavëndësojnë komplet, sistemi Da Vinci-t jam shumë familjar me të, mirë po sistemi Da Vinci-t pa dorën njerëzit nuk funksionon. Kështu që sistemi AI do të na ndihmon shumë, por nuk besoj që një dit do të zavëndëson. Do të zavëndëson 100%. E kuptojmë. Ndërkohë, Fiona, si e shikon këtë ridimensionim që inteligjenca artificiale po merë sot dhe po përpiqet të zvëndësoj një pjesë të mirë të kapaciteteve dhe burimeve njerëzore, dhe kur flasim për shëndetësim, pacienti ka shumë të rëndësishëm, edhe atë kontaktin, edhe atë pjesën emotive që ofron profesionistët e shëndetësisë. Ti si e shikon? Pa tjetër, si që folën edhe para folësit, nuk është se do zavancohet njerëzimin, përshkak se inteligenca artificiale është pikun nga njerëzit, dhe me thonë, ka për qëllim që thjesht të rritë kualitetin e shërbimeve që ofron në spital dhe në disiplinat e tjera të shërbimeve njerëzore. Kështu që zakonisht robotët janë aty thjesht për të lehtësuar punën që mund të bëjë një person, një mjek, një infermier ose dikush tjetër. Jo vetëm në Kinë, po edhe në Japoni, prej 2 dekadave përdoren robotët për të përkujdesur për personat me demencë ose të ashtu quajtur në gjuhën popullore personat me sklerozë. Që do të thonë, janë kriju disa robotë në figurë të ndonjë kafshe shtëpiake, të cilat kanë kamera të ndryshëm dhe personi cili është duke u përkujdesur për personin me demencë, thjesht mund të jetë aty edhe kur është jashtë. Mund ta shoh si çfarë bën personi, mund të flasë me personin përveç këtyre robotikëve. Kështu që nuk është se zavancon, thjesht është aty për na lehtësuar punën. Ndërkohë, Fiona, kemi nga Kosova, po? Po. Ah, perfekt, shumë mirë. Edhe më vjen mirë që të kemi në Tiranë. Sistemi robotik zavancon dhe dominon. Sigurisht. Ja, për të pyetur pak në aspektin njerëzor, Fionës, jam shumë kurios të di sa i rëndësishëm është komunikimi me mjekun dhe pacientin, sidomos kur pacienti ka frikë dhe mjeku bën edhe psikologun nga njëra anë. Dhe çfarë ndodh, çfarë rrezikojmë ne duke e përfshirë akoma dhe më shumë robotikën apo inteligjencën artificiale, çfarë do ndodh me marrëdhëniet ndër njerëzore? Unë nuk mendoj që do jetë një rrezik i madh. Domethënë, kur është pikë televizori, njerëzit e kanë pas të njëjtën frikë, që televizori do na dëmtoj dhe shëndetin fizikë dhe
raportet ndërnjerëzore edhe mënyrën se si neve logjikojmë. Po sot ka studime dhe evidenca që tregojnë që ndikimi i televizionit dhe i teknologjisë kanë ndikuar shëndetin realisht, jo vetëm nga ana fizike, emetimi i ngjyrave, i dritave, i rrezatimeve, por edhe nga ana e shëndetit mendor. Rrjetet sociale që lart e poshtë informacionet e ndryshme që janë, domethënë masivisht që shfaqen në rrjetet sociale se po ndryhy pakun ke kjo pjesë, po shikojmë ndikimin shumë madhor në shoqëri, kryesisht ke fëmijët edhe ke mosha e dytë, domethënë që ky zhvillim i teknologjisë, inteligjencës artificiale në rrjetet sociale po i bëjmë prandaj vetes. Të rrit fillojnë krahasohen me njëri tjetrin. Domethënë informacionet e ndryshme të cilët shikojnë nëpër TikTok, nëpër Instagram, nëpër Facebook, të cilët nuk janë të jetës reale, bëhen prandaj. Kjo unë mendoj që shkakton atë çekuilibrin psikoneurotik. Tek argumenti Fionës që është folur për një rrezik, le të themi, të paralajmëruar nëpërmjet televizionit, televizorit. Për të shtuar, domethënë diçka. Dhe sot flasim për një tjetër nivelin të zhvillimit të teknologjisë. Është pjesa e dezinformimit, për shkak se në internet kemi çdo gjë. Okej, edhe personat të cilët nuk dinë se si të klikojnë dhe se çfarë resurse të besojnë, mund t'i ndikojë gabim. Mund t'i ndikojë domethënë për keq, por kjo ndodh edhe në raportet ndërjetësore. Po duke kthyer në temën për cilën e flasim, Fiona, çfarë rrezikojnë njerëzit që robotika do bëjë gjithçka? Edhe mjeku nuk ka më komunikim me pacientin ose pacienti me mjekun më sakt. Çfarë rrezikon kjo të sjellë në marrëdhëniet ndërnjerëzore në të ardhmen? Unë nuk mendoj që njerëzit që robotika do zëvendësoj komunikimin bazë të pacientit, do i ndihmoj mjekut që të bëjë domethënë pjesën e tij. Po një zëvendësim 100% nuk ndodh. Nuk ndodh. Ajo faktikisht edhe po ndodh. Ka për shkakun fjalë vjen, ne që jemi teknologjisë jemi faktikisht shumë të apasionuar këtë pjesë. Në sensin që edhe e shikojmë dominimin e inteligjencës artificiale 80-90%. Siç e tha pikërisht para dhe siç u diskutua ke zëvendësimi i vendeve të punës. Po. Sot ti press the button, mbaron sistemi robotik ta kryen punën prej herë. Ndërsa nëse do vazhdonte historia gjëre gjatë që korporatat ndryshme prodhimi të funksiononin me fuqin e njeriut, normalisht që feedbacku dhe produktiviteti do ishte i ullët. Kështu që këtu është një dominim indirekt i zhvillimit masiv të robotikës, të inteligencë artificiale, sepse punën që bën inteligencë artificiale nuk e bën dot njeriu. Ne kemi përmendur edhe në koncept, inteligenca naturale është unike dhe karakterizohet nga emocioni dhe nga ndjenja, kurse inteligenca artificiale është sistem robotik, i cili, ku është krahasimi dhe që na dominon? Shpejtësia procesimit. Punët bëhen më shpejt. Edhe në sektorin mjekësor, kirurgjit mbarojnë për një kohë shumë të shkurtër dhe me saktësi shumë të lartë. Kjo është e padiskutueshme. Ne për shkak të fjalës vjen, po flasim pak a shumë që dhe doktori është në po. USA, po flasim për inovacionet më të fundit në sektorin shëndetësor. Neuralink i kompanisë, domethënë në Silicon Valley në USA, që krijoi çipin, për çfarë krijoi ky çipin? E krijoi për ato pacient të cilët psosin palepsi ose paraliza cerebrale, që sot ky çipin po e kthen si një mikrokompjuter Elon Musk i famshëm, që të kurojë edhe sëmundjen e verbërisë. Që do thotë sa e vështirë është për një neurokirurg të ekstraktojë një glioblastom, një masë tumorale cerebrale, dhe të bëjë të mundur rikuperimin e pacientit, ndërkohë që me anë sistemi të robotik me fije mikroneuroelektronike, ato bëjnë të mundur lidhjen e neuronëve me njëra tjetrën dhe pacienti rikthehet 80%, 70% në gjendjen fillestare. Është i gatshëm që pas ekstraktimit të masës tumorale cerebrale me anë të implantit Neuralink chipit, ai të marrë një gotë me ujë, të marrë një shishe. Pra, edhe sëmundja e verbërisë. Megjithatë, ka një lloj frike dhe një lloj shqetësimi, zoti Mertenika, që është i kuptueshëm dhe justifikueshëm, sepse nuk është njësoj si ai robot që të pastron shtëpinë, që ti e komandon dhe të shkon në çdo cep dhe ta pastron, dhe tjetër gjë, një robot që të ka në dorë jetën, ka në dorë shëndetin. Sistemet robotike me apo pa mjek të trëmbin. Po, si çfarë ndos, Andri? Sistemet robotike, të cilët janë shumë të avancuara, kanë, si mund të themi, sistem mbrojtës shumë të madh. Që do të thotë që garancia shumë e madhe. Dhe mirëmbajtja e këtyre sistemeve robotike është periodike. Nëse për shembull po marrim rastin e Da Vinci Robotic System, meqense unë dhe doktori Aman se po ikën drita çdo bëhet zoti Mertenika. Jo, janë sisteme sigurie. Nëse ikin drita, sistemi robotik kalon pikërisht në blockout, qëndron vend. Dhe mënyrë stafi mjekësor fillon edhe vazhdon procedurën. E pra, atëherë duhet stafi mjekësor, pra nuk e zëvendëson sistemet 100%. Robotike, të cilët janë shumë të shtrejta dhe kontrollet për çdo kirurgji u bëhen në mënyrë periodike të shpeshta, nuk instalohen nëpër vende të cilët nuk kanë nuk mundet që ta mirëmbajnë sistemin robotik, nuk mundet që t'i ofrojnë kushtet, sepse më shumë një sistemi robotik Da Vinci kushton infrastruktura që ta instalosh dhe ta mirëmbash, sesa ta blesh sistemin robotik.
Prandaj janë vendet të cilët kanë kapital të madh financiar, aty ku eksperimentohet me teknologjinë, sisteme backupi të sigurimit të energjisë, sistemi backupi kryesisht maintenance, pra mirëmbajtja që u bë të sistemeve robotike. Dhe ne e përmendëm më shumë drejt, inteligjenca artificiale po e dominon njerëzimin. Kjo është më së kryer, por në mënyrë indirekte. Që do thot pikërisht pra, po na ndihmojnë të bëjmë punët më shpejt, procesi kirurgjikal është shumë i sakt edhe shumë i shpejt, por në anën tjetër domethënë është që dhe aspekti më negativ, por redukton në korporata të ndryshme prodhimi, apo në kompani, por redukton numrin e punonjësve. Në sot ne para pak kohë shumë pak kishim parë programues robotik humanoid, të cilët me anë të çuditshme, me anë pikërisht për atë thashë tipin tastier, për pak minuta realizon një website, kurse për pak kohë realizon një software. Po para pak ditësh qarkulloi një lajm që kompania e madhe Amazon kishte shkurtuar mbi 300 staf punëtor sepse i kishin zvendosur me robotik, robot të cilët zvendosin pikërisht krahun e punës. Sot jetojmë në një sistem kapitalist. E duam apo nuk duam ta pranojmë, kjo është i gjë që është e mirë qen. Në sistemin kapitalist më shumë e rëndësishme është puna, feedbacku dhe paraja. Qartë. Dhe sistemi kapitalist, që është kthyer si ai sistemi robotik që nuk pyet për ne, e thon ndryshe, është si puna asaj që jemi të zhvlerësuar nga kjo pjesë. Nuk ta vlerëson fare në aspektin se si ne procesojmë gjërat. Ata duan produktivitetin e shpejt, duan feedbackun e shpejt, duan një kirurgji të shpejt, por rehabilitimin e pacientit shumë të shpejt. Ndërkohë pyesim pak doktorin si është bashkëtesa doktor nga puna juaj e përditshme me robotikën, me inteligjencën artificiale, duke qenë se ju thatë se në spitalin ku punoni dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndërhyrë ose kanë hyrë për të ndihmuar gjithmonë mjekun human. Si është kjo bashkëtesë? Sa të vështirë apo sa të lehtë po a bën punën? Edhe a veçoni ndonjë episod nga puna juaj e përditshme? Që se më vërtetë në shumë lëmi, në shumë disiplinat të mjekësisë, robotika dhe inteligjenca artificiale po bën ndryshim. Nuk besoj që ne duhet kemi frik nga inteligjenca artificiale, por ne duhet t'i gëzohemi se do të na ndihmon. Besoj që kjo duhet ta kemi qartë edhe për opinionin e gjerë. Në punë ne kemi robotet cilat na asistojnë në intervenimet kardiake, por t'ju them të vërtetën, asgjë nuk është sikur dora njeriu tani për tani. Por a do të përsoset edhe më shumë, kuptohet dhe shpresojmë që do të përsoset. Një gjë që AI mund na ndihmon dhe kemi projekte cilat besoj që shpejti sjellim edhe në Shqipëri, një nga vendet cilat besoj me kolegët e mi, me partnerët e mi që të vinë dhe të bëjmë kartelat elektronike individuale të secilit pacient, që një sistemi AI do të njeh pacientin, do të ketë gjitha një horit mbi pacientin, databazën, po. Analiza databazët, e veçantë për se cilin pacient. Ne, si vend i vogël, Shqipëria apo Kosova, kemi mundësi të bëhem lider në Evropë, në rajon, që jo dhe në botë në këtë lëmi, sepse populata nuk është si kur në Ameriku, ato ndryshoj levizin, dhe populata kryesisht qëndron në vende, aty ku ka lindur edhe zakonisht edhe vdesin, dhe është shumë më lehtë. Ne do t'ja prezentojmë dhe Ministrisë Shëndetësisë dhe Qeverisë shumë shpejt këto projekte dhe besoj që të bëhemi lider në këtë lëmi. Data gathering apo mbledhja gjitha këtyre dhënave është një projekt tjetër me cilin po mirëmi dhe po mundohemi ta bëjmë në Kosovën, Etiopi, Senegal dhe Brazil fillimisht. Dhe krijojmë këto kartela cilat do të na ndihmojnë që dhe krahasojmë pacientin njëri me tjetrin në vendet ndryshme të botës, por edhe të shohim se sa do të jenë ato të dobishme për pacientët, për mjek, për ne gjithë që të bëjmë një punë më eficiente. Këto gjatë gjithë fakultetit, trajnime që bëjmë, lexojmë shumë dhe mësojmë shumë, por gjitha dhe i mbajmë mend. Një robot do të ketë mundësi të i mbajmë mend gjitha dhe të na ndihmon sa herë që kemi nevojë. Për aq kohë sa na ndihmon, kjo është e mirë se ardhur. Ajo që mua më pëlqeu ke doktori kardiolog, se faktikisht mua më lidh shumë puna me mjekët kardiolog dhe kardiokirurg. Që tha mjekësia shart. Është shprehje shumë e bukur, sepse për një kirurgji të caktuar, problematik të caktuar, fillimisht inteligjenca natyrale është ajo mendon se si ta zgjidhi. Po. Ndërsa vetëm nuk mund ta bëj dot ashtu siç duam për një kohë shumë të lartë, për një kohë shumë të shpejtë. Po. Ky alternim artistik i një kirurgu mjeshtër, po, specialist,
dhe alternimi i këtyre pajisjeve, i këtyre sistemi robotikë që kryon nga bioinxhinierët, çfarë sjell? Bën ato që kirurgjit të bën sa më shpejt, të bën sa më të sakt, sa më të sakt dhe sa më precizion shumë të lartë. Me precizion shumë të lartë. Marim dhe një koment fundit nga Fiona. Unë mendoj që ndoshta mund të jetë kjo pjesa që ndoshta robotika mund të bëj disa punë të njerëzve, po jo pse janë më inteligjent se njerëzit, po thjesht mund të përdoret nga njerëzit për të marrë hapësirë, që të studiojnë diçka më tutje dhe të krijojmë diçka akoma që mund të na ndihmojë për të ardhmen. A jemi gati ne për ndryshime të tilla? Po, patjetër që jemi gati. Si e parashikon të ardhmen? Si do jetë inteligjenca artificiale në raport me njerëzit? Mirë, po e di që jemi gati përderisa kemi krijuar këto robotikat dhe këto janë nën shërbimin ton. Unë e di që mund të jenë studiues të tjerë të cilët mund të krijojnë diçka të re. Dhe krijimi i këtyre robotikave na ndihmon që të kenë hapësirë doktorët dhe studiuesi që të thellohen në çështje të tjera, të pastuduara deri më tani. Edhe diçka tjetër që unë do të shtoj, po për ta mbyllur është kjo gjë, domethënë që vërtet ne bioinxhinierët apo që merremi pikërisht me sektorin mjekësor, na pëlqen teknologjia, na pëlqen zhvillimi i inteligjencës artificiale dhe robotikës dhe humanoidëve, tani edhe pak a shumë e kemi një lloj frike, se nesër pas nesër mbas shumë vitesh u mund të takoj njëri, që ai mund mos jetë njëri, mund të jetë robot humanoid. Po. Edhe ta konsideroj si njëri. Pra, që do të them, ky zhvillim masiv i teknologjisë është aq i madh sa që po na imiton dhe edhe po na frikson. Edhe po na frikson, edhe po na frikson. Është fuqia që neve ju kemi dhënë, është urdhri që neve kemi dhënë. Është vërtet pjesa që neve kemi bë, dhe ata janë në urdhrat tona, ata janë ata që ka neve kemi kriju, nuk është se po na zëvendësojnë. Po e rëndësishme është arrim ti kontrollojmë ne ata. Ti menaxhojmë. Po nuk do dalin, besoj që do dalin jashtë kontrollit nëse neve nuk japim ndonjë informacion. Nëse keq përdorem. Faleminderit shumë Fiona, faleminderit shumë Zotin Mertenika, faleminderit shumë doktor që ishit me ne në këtë orë të parë të ditës atje tek ju mëngjes ende. Faleminderit shumë, e vlerësojmë që ishit me ne shqiptare. Faleminderit doktor, të përshëndesim. Knejsi dhe për ne. Ne do të ndalemi në reklama dhe më pas do të mirëpresim një personazh shumë interesant. Qëndroni me ne pas pak.